Në mes të ujë kam qëndruar E jam duke përvëlluar që tua Pak kështrit Natën po bën një dit Do të tretem Të kullohem, të digjem, të përvëllohem Që të ndri një mirë E të shihni njëri tjetrin Të njeni Unë zjarit nuk indruhem Edhe kur s'dua të shuhem Po të digjem e dëshir Sa të mund të ndrinje më mirë Kur më shenit jam tretur Mos pandemi se kam vdekur Jam i gjallë E jam dhe jetë Jam në dritë të vërtet Unë jam Në shpirtin tuaj Mos më kini për të huaj Më shtë falur durimi andaj Po digjem si trimi Se më kënda të bënje mirë Të mos mbeti në rësir Jakëni Rëthme i rini Flisni, qeshni, hani Pini Në shpirë të kam dashurin Pa digjen Për vjërzin Babaj tim Me nënën time Qërë martuar Dhe prej 7 vjeç Nuk ishtë bërë fëmi. Në të kohë, rënte babali Gjirokastra. Babali më thotë që unë thotë dhe të japi thotë dy djemë. Një djallë thotë dhe të japë që ti bëj hizmet këtia për Dërmisëlimin. Për babanë tonë. Dhe një thot të keni për vete tuaj. Edhe ti e jabën gjesh këtu thot, o ti jabë dhe 4 qupa, thot, që kur të martohen ato i ke konaki që të ditë se ku vete, të kejtë se ku vete, se s'ke njeri këtu, i thot në nëstime. Edhe bëri dua babaliu që kërkuan fëmija ta dhe me të vërtet do të lindja u pa lindur akoma u thot ëmërin ki thot do të aketë Rexheb e do bëhet dervishtot që do të aketë këti bëjizmet këtia për baban e me të vërtet ashtu u bë kur linda u babaselimi shkroj një datë lindje e për mua dhe thot kë shkruva në tje arabqe sëmje ismuhu bi Rexhebil Ferdi barekehu Allahu ve azzehu ju vë ëmëri këtia që në barku në nënës Rexhebul Ferd Rexheb Ferdi dhe me thënë Zoti thot, bare ke hulluahu, Zoti e bëft, e uroft, e bekoft, ve azahu, dhe e lartsoft. Kjo, me e bjete sa del, tamam data time. 1316, ka qenë në të kohë, arabqe. E kështu kur linda u, si njës të afër të Teqes që ishim neve Baba Selimi ka qënë daju im Baba Aliu gjeshtisi në 1904 1907 ka gjeshtisi dhe atëherë mbeti Baba Selimi u bë baba në këmë të tja e la vetaj në këmë edhe Nëna ime, me gjithë në nësaja, që ajo e kishë djallat dhe kjo e kishë vëlla, veli në të kje dhe vej dhe unë gjithë një me ta. Dhe tuke shkuar atje, tuke pasë dërvish shumë në 10-12 dërvish, më përqenë të jeta e qëtsis, jeta e faqës, jeta e dashuris vëllazërore me shëshon, edhe këshu, busha mundë e nukjë dhe unë thash, këtë unë duhet të marë. Dofta kjo ishte edhe ajo që do bënesh ajo që kishë sënë baba Aliu që ky është për këtë. Dhe kështu vendosa dhe u bëra dervish. Që të shkoj në një
kohë, si da vos si kohë rinije, si unë që jesh kur ba dërvish 22 vjeç, edhe pa bërë dhe 3 vjeti zmet akoma kjerë, 1919, këshu 1919 të mamë, është një qikë e vështirë naturisë si I ri, po me tuka e flajnuar, dhe më thënë, atë çdo gjë këtë kërkon nepsi, çdo gjë këtë kërkon dëshira, tuka e frenuar atë, mësohet bëhet praktik, edhe s'ka dalje fare, shkon qetësi. Si një kal që është mësuar t'i japësh tagji, ai do gjithnjë tagji, po një kal që s'është mësuar kur t'i japësh tagji, ai s'ka dalje as I vetën mund e fare. Që në 1922, e gjerë në 22 që u bëra dërvish, e gjerë në 1924, që venë 22 vjetë me babësërimi. Atëherë kur I ka unë, me 24 që erdhë komunistët, atëherë gjestisje I, nuk harriti këtë ashtu ata. Babaj ishte antikomunist, me që nuk do fenë. Komunizmi e dinte ai se që njeri studios, edhe unë mendova që lufta për të shliruar Shqipërin është një detur për ne. Po, nuk do me thënë që tjetë detur dhe të bërës njëherë komunistë vërq yllin, pas ta të luftosh Shqipërin. Mund ta luftosh dhe pa që në nevoja që tjetë komunistë. Pas ta ku shlirohet Shqipëri, e le t'ja vëj popullë si dojë. Dhe më thënë atë bojë, se që fari bojë do. E, kjo ishte ajo, mirë po kjo nuk ju vinte në esap komunistëve, edhe kështu zonë të më, si që kishë në ta zakon të dhe të më kërcenonin. Pastaja, si shtuan atë presionin komunistët më tepër, u detyrova që të zgjerohem dhe me tutje. Thira dhe gjulatin, thira dhe pushtin e barëve të vetë, shëtiti. Jo t'i bëjë se këshu dhe babaj, po t'i frimzoj, dhe më thënë, t'a dinë se qëke arsyeja, përse nuk duhesh komunizmi dhe përse ke antifetar komunizmi e tëra këto, shtëpim shtëpi, në fushë barëve, në gjulatë, në t'atë zatë, këtej në picarë, në tëra antë këshu, edhe këshu formovat të popullin ashtu. Gjë e cila e quajti për punë të rëndë komunizmin, komunizmi këtë se isha I vetëmi I përshja punë se tjerëve të zëgjër njeri. Edhe prandajna kjo ishte arsyeja që më tha këj qarqani, femi qarqani, që të tërë tha si kur të rinë këtu tha, ti dervishi këtej, se ti tha të kanë si të keqë, më të keqë ata, se ti u bërës kakë, gjashtu. Edhe kështu bëra, ika, pastaj vajta në Shkodër, edhe në Shkodër me shokë bashkë, me më të atëperë, me shokë bashkë atje, ika. Kur më panë në Itali këta shokë të bajderinia, si do mos, thoshtë, mirë, po ki, qka kë njëri dervish atje, se unë nuk prezentoja vetën qila isha. Ashtu, kur e rrë akuzat komunistë, atëherë mu arvesh se qili që dërvishë në qëtë vjeta. Se zunë komunistë ki ka organizuar balin në Gjirokastë, ki ka bërë këtë, ka bërë këtë, atëherë mu arvesh se qili e shumë. E këshu, vazhduan pasaj, kjo ishte arsyeja. Dhe unë mëra dhe një mision se s'kesh e shtë, po e këta tjerë dilin dhe poste lartë, tjedi. Po unë rria tje brënda, me dhe një kesh, me blem një radio qokë, e unë dhe gjëve se qëtë është e radio e Romës, qëtë është e radio e Londres, edhe sabam pasaj veja u shpinë për kampëve të gjithë shokëve që rini, ashtu në për qadërë, ashtu, edhe me atë e shkojmë kohën, pastaj vajta në misirë. Me ndonim gjithë një me shokë bashkë se kur do të shlirojmë, nuk me ndonim në këtë dorinim ka që gjatë. Ku me kala Apo me me dhe
me a to kumanje. Kurthash njëherë si shaka me gjevatine, me këta ka qenë dhe luftu atje, luftotot. Që këshu bëndën të qenë këtu, atje kur jeshë në New York. Thot luftu a more, këj thot me gjatë sësh në gjendje, sot këj thot shmo dojsh në ndra dhe me kë, bëhen një gjereti. Edhe kështu, Unë ndova atje në New Yorku me këtë ide, mos hapje në I brim atje. Atje, përveç këta pjesën e balë që kam gjetur si gjevatin me shoke, këshu që I njohin që në kam. Po, gjeta dhe dimu hip të vjetër. Një që e Vejs Turani, një që e Vesel Bejvo. Këta ishin aqe të bindur, edhe një kishtë dhe zonje ture, ajo, Bajam me Bejua, që që mu hipe baba me Turanit ajo. Edhe këta më thotë Gjavejzi që të bëjmë një shtëpineve, marë një shtëpi me qira, thotë, edhe të mbajmë, thotë, edhe të kemi ti të thotë, të kemi bëjmë këto festime. Mi I thashu Gjavejzi, po e pashë që s'ke gjejo punë për të bërë. Edhe Bajrami. Jo, erë në vruzi, dite në vruzi, këta kishtë një Albanian Center, atje në New York, po që ndorë të komunistëve të më shumë, po që antarëve se I bejvan atë. E si antarë që që aje e kërkoj atë, që të bëmi thët, të bëmi një, me që kemi këtë dërvishin e të na bëj një, konferencë ki përbi Nevruzin, se që është Nevruzin që festorim në Shqipëri. Mirë thënë ata, po, neve s'duam politikë. Jo, I thëta I s'është politikë. Edhe anë lejnë. Kur dhanë lejnë ata, vamë neve. Po, unë si që budova që me një vënd që që e rëthuar pe komunistëve, që fa që s'është e mirë komunizma, që budova dhe ka jo. Unë për kumë dhe zisë, se qëra me gojë fare asmi, asë kejtë komunizmin, po bërë atë konferencen. Dhe atë konferencen kopjën asaja e kam këtu, të një rivistë e kam shkryuar. Dhe e bërë atë konferencen dhe e mbarua, bërë pushtipjet mire shumë. Thotë, këj kushurirë babaj femiuta, se qëri që kokalari, Mo thotë janë gjera, thotë që këshmë dhe gjuar këto, thotë shumë mirë, thotë mua në veshë, thotë që si ishtë puna. Të tërë u këthje një opinion, ashtu. Gjykje, gjedi në kundështim atore komunistëve që kjenë fido komunistë, dhe kur kërkuam neve, pastaj të falim Bajramin, atjes në I danë më atë. Jo, thanë, nuk e japëm. E dhe të ruam, pastaj u falim në shtëpitë Gjavejzit. Unë isa ndej pastaj edhe në Kanadalja. Ajte, në qa shokë që I njihim në Kanadalja. Tërë në kampu I njihim unë atë balit. Edhe erë në Kanadalja. Ati në Kanadalja pastaj dërgoj në Vruzi këtë dhëndrin e tia që thosh në të në Gjipi. Ati e mori në Gjipi. Thëmë në Gjipi të u që mos më shpjerë në shpit në Vruzi të ti. Shpjerë në kafene. Që Mos thonë që pëse valjte atje që kanë shqiptarët. Atje ku se dojë, pastaj vjene më merë. Atje në kafene, pastaj, erdi Abazi, erë këta u poqë, erdi Abazi në përpara, më thotë mua, u dhe dërvishë bebi në shpi. Erë u njësa, pastaj me Abazi në bashkë, muri dhe plashka të aje, erë në shpi të Abazi, da ti këndrova për herë të parë. Pastaj, naturisht, si që ti, të lembruzit e tjetë të njeri. Thot Abazi që unë thot më ka vdekur thot vjehra në nëfiqës. Dua të bëj një përshpirtje, a më në I bështi? Po I thashu pëse se bëj, bëj. Herë kam shkruar për herë të parun një përshpirtje shkip.
edhe e bërë atë. Ki thiri dhe ata ca shok ati, edhe mitis ture thiri dhe Selman Zagarin, Muhammeti e një takëm ashtu atje. Edhe e bërë atë për shpirtje, nuk ju pëlqeu ture, natërish shkip s'kishin të gjuar kur. Atere, del Selmani, I thot Muhammed Zagarit që mëre, kemi këtë dervish të mirë këtu, thot, anu, bëjmë, thot, një të qe këtu dhe të mbajmë këtu. Edhe Selmani si barua kjo, I bëri pështipje së tërve, bete për jashta dhe zë Muhammedin. Këta Abazi, Nevruzi, ishin antarë në gjami këta. Mua më mbajnë si Bektashi, si dashami shtëpi Bektashiani ata. Edhe Selmani më foset me atë Muhammedin edhe I thot që mërë kemi këtë dervish të mirë, thot, a mund të bëjmë, thot, një ashtu, një të qe këtu, thot, se s'kemi ku ta gjejmë, thot, kemi një të qe këtu, thot, njëve. Mirë, thot, a I mundohemi. E, bambum, blok të kolonjarët, qenë një emra, si mbaj mundu tani, po mundi për mundi gjevatin e të jeni atje, thot. Në blogë një, jashtë 17 këta ati, edhe biseduan edhe pranuan të gjithë që po të bënim një të gjithë. U hapë fjala që kanë dalë këta që s'janë në gjami, që të prishin gjamin, duan të bëjnë një të gjithë këtu, kanë me një dervishë. Mirë po, shtë bënim të dajmë, thoshtë në mua që neve këtu, ashtu, më thot, thejri në vruzi, erdi. Tha, dervishta, si e ke këtë, tha, e ke që, përse është kjo, tha. Nuk është një kjo, I tha shumë. Unë, nuk desha, I tha, që të bëjë në një të kje këtu. Po, këta më tham, I tha, që kjo, të bëjë një shtëpi, unë tha, që dua shtëpi, se shtëpite mi, janë shtëpite shqiptarëve, kur dua vete, kur më zhit një koloni, vete në teatren. Kur më zhit atë, I mërë madhi këta këtu, mi I te këta. Edhe s'desha, I thët, po këta më thanë. Po, këtë këmë thua ti, I thësh, që kanë mendim që të prishin gjamin, e kanë, si e kanë këta, I thësh. Këtë gjuar nojnë herë, I thësh, që neve të prishim nojnë gjamin të qëtë tonë, së kemi prishin për kunda, si e kemi ndrekjo, I thësh. Neve edhe në Haji Bektash veti, thash, kishë në gjami brënda, I thash, edhe në misirë që kja, I thash, kje gjami e atje, që kishë një thash, kje kushtë do të me në falësh si sunit atje. Brënda, I thash, atë më tepër dhe të kje ajo një gjirokazë, kje e fanshme, kje nuk do në që të ndahesh në sunizmi. Dhe, e po mirë, thot, këshu të adim, se mos është një gjekështë një ajo, I thash, mos kemi rak pratë. Atër, ju thot, ne bruzi, po, thot, jemi dhe ne, I thot, Muhammedit. E këshu mblodhë tre gjirokastrit këta, di këta edhe ki surja Gorica tre dhe gani moshua. E mblodhë këta kolonjartë, u bënë një 17 veta këta. Ahere, u të gjua, thanë Muhammeti që të mos ta bëjmë, thotë, vetëm këtë. Po, të thresëm dhe këta tjerë që neve kemi kështu. Paslipa në rrështë. Paslipa. A I që kretarë gjamis, në që kruar një letër lirisaj, I thotë, neve I thotë të qoqërisë muslimane, tekstualisht që, se ato që të bëjnë pështipje, I në banë mëndë njëri ju. Të qoqërisë muslimane, thotë, jemi mbetur gjithë jetën, thotë, besnik të gjamis. Mirë po, Kundështarët të gjamis, thotë, me këllim, thotë, balistët, me këllim që të prishin gjamin, thotë, kanë prurë një balist, këtu një dervish, në anë shkrim. Fë, për, fasti, panariti, ju japin përgjegje gazetarët këshu, thotë, mbahu në ju të shokërisë muslimane, Pa neve do të atë lëftojmë dervishin bës balist, ashtu si kemi lëftua edhe kotokon e Greqisë. Ahere që dimër, erdi fanoli, se zuri dhe qerim panariti me
vatra, da tad viņš kā škroni pasavāzīt. Pa lirinu, kad ģionina tērēmas limānsa ķenna vatram šumot, tika štērdē, kādās prištēmēji pūn. Eri fanoli uthomun, kutūrē, ķi madāpse kārdu fanoli īthom, špimniņi vizīti thom, tēlā fosēm metu. Mīrt, špīr. Mūra tam špūnņi vizīti, piekur misērdi, thom, mīrt. Atje ke Muhammed Zagari jače Selenica, tjer tarafi fanoli. Mšum si če di, fanoli musulmani ki šata Antarte tija. I tham un hirsi i tham, ki Muhammed Zagari dhe ki jače i tham, me kërkojnë i tham që të bëjnë një të qe për mua i tham. Unë nuk ju kam dhenë fjallë këture. Po, për dua i thëpë të të pjesë të juve që më thoni. Ta pranoj apo jo? Ai dëjnjë, një minuta di, pasaj tha, dhe unë tha, po t'jesh si ti tha, si thot, dhe në vend tënë po t'jesh u tha, si thot Muhammeti me jaqen dhe bëjnë. E, mirë. Kështu e prurja provimin e. Atere, këtën jaqja ndej, thot, a bëhen muhip të krishterë, thot. Më burin pozit të keqja i se, si të thoshi unë atje, unë edhe për farojnë atje të thoshi asë bëhen të krishterë, të kundim që, po, më dava më po atje ashtu. U mendova, i thash, në gjok këtu i thash. Neve i thash, nuk ka qenë në njëherë rasti, i thash, që të bënim, i thash, të krishterët Bektashi, ose Bektashi të krishterët. Po, qëdimi tonë, ka qenë, i thash, që si Bektashi, si të krishterët, ti bëjmë shqiptarë, kjo ka qenë misioni tonë. Por, kur ka qenë interesi i kombit, i thash, të krishterët neve i kemi bënë dhe dervishë. Nga muhip, po dhe dervish i kemi bërë. Si, thërë kjo. Po, i thërë që kështu ka qënë. Më i mje 1908, thërë, kur kishë në dalë, thërë, këta, qarqistopu i me halgramenua, ku di se që, me shokë, që kishë në dalë si qeta, për të kërkuar të drejta të gjuhë Shqipën në ato kohë të hurjet, pas hurjetit, kishë në kendrën, i thërë, në të qene frashërit. Pse? Ajo nuk qera otabile, qera në i brekë kështu, edhe me pjullë me kështu e rezervuar. Edhe atje i thash gjetën më mirë të përstatshme, i thash vëndin për të bujtur, për të kendruar. Edhe kendruan atje i thash, një ditë, pas ka që kohët i thash, merë veshtë kjeveria turke i thash, që ven qetat mjestelik në Teqe, filan Teqe atje. Dhe një natë, kur qenë këta i kishë në rojtur, kur qenë këta atje, 300 ushtarë natën e kishë në rëthuar Teqe. Kur ngrenë këta në mëngjes, shonë që ishin të rëthuar. Si ishin të rëthuar, u dëshpëruan naturisht ata, zgjuan shashoqin. Mërë thotë, hajnë se jemi të rëthuar. Edhe mirë, thot, neve kemi dalë, thot, ne do luftojnë, thot, ja do vritemi, ja do ta qaj më rëthimin, thot, mirë, po ne vjen kështë, thot, se do prishim dhe të qenë dhe qendrën që kemi. Në këtë së këvdia ta, ngrihet babaj në mëngjes. Edhe që këta të mërzitur, që kej, thot, babaj, që kej, thot, babaj, që kej një kështu. Që kemi, babaj, thot, ne mi rëthuar, thot, që ko, si janë rëthuar, thot. Edhe pandaj thot, mendojnë thot që jo për vete tonë thot, për të qemë shumë. O, për këtë e keni thot, më zbëni me rakë thot. Qeni nga 5-6 ata, qetat atje, thiri dervishin, a i thot bjerë 6 taqe dhe 6 harkara. Kështu, edhe mjekërti kishën, në vurja të taqet edhe harkat, edhe u bëllë ata dervishë. Të mamë dërvishë, smiheshin ata për të huaj, ku njihin ata. Dhe
doli papaj. I thiri atë komandantin e ture që kjaj, thot që keni, thot pëse keni arru. Thot kemi marrë vesh, thot se ka të liqë këtu brenda, edhe kemi urë dhe thot që të vinë. I thot, neve s'majmë të liqë këtu, I thot, tu është Teqe, thot faltore, thot, nuk është për të liqë, thot. Po me që keni urë dhe thot, urdhoni shihni, thot, s'ka këtu. Erna ta hitin brenda panë, I dhe ta të liqë, që shtu të tërë, edhe duhet. Në falni, tha papaj, se informate nga buar, tha kjo, edhe ikë. I thot duart, papaj, këta shpëta, I thot, nuk na vjen keq, I thot, na shpëtove ne, po më shpëtove të qeni, thot se, këshu, këshu, do të bënin ata. E praj, thashu, ku ka qenë interesi I kombit, I thot, neve I kemi bënë dhe tërvish, I thashu të kështert, jo muhim. Po, s'ka qenë rasti, I thash, në njëherë dhe kështu. Ju edhi mirë fanori të këture ajo, thot fanori që shumë gjera thot tuk I dim, thot që është komptare dhe ka bërë bektashizma, po mundësis thot ti në ishkrua e baba këto që mos humbasa. Ishkrua I si I thashu, po me një kondit që unë s'di inglisht për fatë të keqë, unë të ishkrua I shkip I thashu dhe jutë mi për këthe një inglisht, e bëjtha atë, me të vatu fanori që vatë në Boston, Hoqidor Qerimi, buri një artikë. Thotë, shumë, në kanarë shumë gjë informata, thotë, për këtë për dervishin, thotë, që jo ka vrarë, jo ka prerë, jo ka bërë gjëra të liga, thotë, po, sa do që I kanë thënë, po, s'kemi në I fakt në dorë, thotë, për këto. E deri sa kemi fakt në dorë, thotë, neve, thotë, nuk meremi më me qështje të qështë, deri sa kemi faktet. E shumë pushojë vatra në të, u bë, Dhe më thënë ashtu, mirë, e hoqë më një bela atë, se ajo më të prishtë e punë. Pasaj që të bëjmë, thotë në vruzi që u që tëpsë dhe, thotë, mirë thotë që kemi gjetur vëndin, thotë kemi gjetur, thotë, po është puna thotë se ja I dhamë paratë, thotë, këta me këti luftë kina bëjnë, thotë, nuk atë në ndihbojnë më dhe do të në humbasën dhe këto. E më lidhe në këtë, më lidhe Gjemil Mequa. Rahmet pasi, si u ka bërë një shërbim atëhere. Tha, më qëkini kështu, I thot në vruzit. Po qëtë keni, I thot, neve, kështu, I thot, bëme, këtu e këtu, ti e di, I thot. Po tani, I thot, kemi gjithë kjo luft në u bëthot, neve, kemi gjetë dhe vëndimi dhe ka përqirë, thot, dhe dervishi dhe është mirë. Po vetëm, thot, që është puna që nuk u I japën parat, po s'kemi se shtë bëjmë. O, këte keni, thot, e, bëni kështu ju. Na kjo ju nuk shpëtari do të thot, po që, ju e blejeni, thot, këte. Si që keni, dhe në qofë, thot, se nuk do të ndihmoni, do të ndihmojeni në popullit, në propaganda, thot, shqitë një gjismë, thot, të kësare, këtu ka tokë shumë, edhe bani gjismë dhe të kjene keni. Edhe këshumë bide dhe gojtë, thot, të tjetit që kur bëhet e qeja, thot, s'ka më fjallë përstaj. Edhe këshu, u bjet e qeja përstaj, edhe më pesë, më qënë prit, më pesë më djetë të majtë, caktuam ne, që të bënim atë hapjen zurtare. Edhe, ashtu e bëm, më pesë më djetë të majtë, e hapëm atë, erë, ku hapët e qeja, mirë. Mi po më bëjmë këta të një përjashta që qenë kundështarë. Ata të një shtë bëni, një ditë dërgoj një asharin këtu. Hajde I thonë që kohë njëherë në të qeja të që pëhet atje, a I dervishë. Vjen një asharin këtu, o, mi se herë dhe një asharin të mu. Hajde I thonë se rritam një drek këtu në të qe, se o të bëj një gjerë I thonë që se ke ngrën në Amerikë ti. Po da ka shmire në Amerika, të I thamë, unë s'duat di. Si, thëmë, jari, këtu I thamë. Unë kesh bjerë atëherë e 10 kokdeli. Kesh dhe 20 pulla. Edhe ato dhëndë, unë I mbaj, se në kusi I milte. Edhe kështu, e ngroja të që ushinua edhe e hajo për sheshe o në njërë. Në njërë më bënin dhe këto familje, tre familje, supit, gjellë, po, shu e bëjë.
e ha dit që smjedhë në kimçi në kësh gati u kësh bëdhe bukë të ngrohtë si gjirokastës me bruma, su, se dieta bëjë që në të qërë. Edhe, ja bëra përqeshë atë, bëra dhe ca vesë, hangën bukë, thuaj në shari, thash, ke ngrënë në njëherë këtu në Amerikë, si kjo i thash, jo, thash, s'kam ngrënë. Në te thash, ku ka ngrënë që mështë të deleve të këtu i thash, u s'ka. Dhe, a herë, e bu, thot Jashari, pastaj si ndojt, më shu, thot, nes duhet t'i qasim këta, thot, baba, t'hap dhe vafin aji. Pse, i thot, qilë ti, thot, po këta, thot, që i këmë, në shu, jo, i thot, se anë të mënde, Jashari, thot. Pse, i thot, unë, i thot, nuk ju thash juve që bëni të që, ju më thot që të bëni. Edhe, vetë thot, më thot që do t'a bëni të që, mirë bëdhemi, më thot, U këthet pasaj do t'a prishim, mirë prisheni. Qka mund në mes, i thamë këtu që mos u qasë juve, na i ngell që u bë me madhin tuaj. Kjo është arsye. Pa ndaj thamë, a janë të lirë ku është dojle, vi, i thamë të qia i ka një për gjithë, harojmë ato parat. Edhe kështu vete, i thot a i që këtu, këtu, thotë. A, thotë Muhameti, kur është kështu, thotë. Atëhere, thotë, duhet, thotë. Tha dërmishi kështu duhet të bemi, thot, të tërë. Po, mërë dhe ato qirit që kemi në mejdan, neve ato qiratët, ata i kanë prurë atë heri ato. Edhe erdhë këta. Erdhë këta që nga 10 shpirtë, thuajtë. E, mirë, i mbajta unë atje. Thot, mërë dërmishë, thot, a i Muhameti nuk erdhe mirë, s'bërë mirë që erdhe, thot, si dërmishë, thot, ti. Pse i thëmë? Duhet të vje si baba, thot, kish më lezet, thot, e më ashtu. O ajo, i thom, është gjeje kolajte, ose është nën gjeje, thom. Njëve populli, i thom, këtu, të bëjmë një qkresi, thom. Edhe të them që neve bëjmë një të qe këtu dhe duham që të kemi baba dhe këtë dërmish që kemi e quem të arsyshmë për baba, të vlefshëm, Pa da i thom, da dërgojët dekreti dhe da dërgojnë baba Siriut, që është gjush, i thom, edhe aji e Dikon me një herë një dekret. Psa shtu bëhet të po, i tha, po mirë të bëni. E unë e bëra të, në këtë formë, që të thash. Edhe, firmos në ta, tërë nga, 15-20 firme. Edhe, ja dërguan baba Siriut. Aji, me i hera, ju këthen një letra tia, thot, falenderoj, thot, për gjestin tuaj, për simpatinë për bektashizme, që kruar njëre. Dërguan dekretin ata, dhe, Bëm në erru këtu dhe bërë një sarëku pastaj edhe bëm kush baba kish, baba dhe kush atër. E atër i filluan u bërë dhe muhip pastaj, të partë muhip që janë bërë, Nevruzi, Abazi, ka bërë kite kju, Reber dhe Kateri. E nëjse mirë vazhdoj të qia për parolë dhe brënda 2 vjetët pastaj, në vënd që e kishmë për 5 vjetë ne, e bëm për 2 vjetë se mblova ndihma u andej këtej. Edhe më shumë i ka bërë ndihmat tuke bërë komente. Zëri Amerikës atëhere kërkon të komente fetare. Po jo që të luftoje komunizmi, po të thoshje akte të fes që ishim në kundështim me parimin komunist. Edhe unë bëje ato, miri $75. Në muaj në ato që bëjë 2 komente, $60. Komenti, edhe nja $15 qenë kipin, nja $5 tre ata të New Yorkut ati, $7, $30 i ipin këta këtu në Detroit. Edhe nuk e thoshi ture që këto janë në komendet së da thoshti në futin politiki, ave që e me keqje. Kur më në fund, më thot gjëvati mua që nuk pranojnë më, thot këta, kishë në betë dhe një $2,000 akoma pa ashtu. Kishën betu edhe thot nuk pranojnë në tani këta komente, thot e mbidhën atë. E mbidhën atë po, si do të bëjnë parat këtu. U thomë unë këtu e duhet të bëjmë dhe një fushat të ditë tani, thomë. Betë edhe në Kanadaja, u thomë, po së mbledhë gjë. E vajta unë në Kanadaja, mblodha, bëjmë dhe ne një fushat tjetër këtu, edhe i mbushmë parat. Thomë,
νευρούζει, να ήταν η θόπη, σπιέλει, μου είχε παραθεί, μόνη νευρούζει, η σπούλη, εδέ ο Μπαρουάγιο. Θότε, ποψέθω τι, τι γάπη μου το παρά. Επό, με εκεί καίμι θα σπιά την πάνη παρά την πότη συνέβαιτ. Έρεξ του, κουρ, Μπαρουά να τένε, τα νύθα του τεργόη διατούρε του Νιού Ιόρκου και νούκος νεβόη μου την αντεργόνη του Ανταρσί, σε νεύε επαγούαμ τε κέν, τα νύμε κάτσι. Σε επαγούα πως τα γιατέρε κέν, τη λύρ νεύε, σκέσουν προβλέμ, για βάσια βάσ, ζουν έρν δερβίσετ, σε έρν δερβίσετ πως τα γιατέρε, τι δερβίσ αρσίουν, έρ πως τα γιατέρε, κακό δερβίσ με φουντάει δε παπαπαϊδάμιν, γιατί τα νιώ παστά, φιλούγαν τα σγερόιμ τεκέν, σε τα μπέμ το τερέν, ξου, βία της έγκυντα και θέλει Ιταλιάν, ξου, μπαρουγόν παστά, και πηδό υπερπαρή μη τεκές, δεν είσαι άνε την κράτη και σώτη. Πείτε μη δε πία. Μετσμέντε φάρε με τη χτώ δε βήμε και δε αυτά έστε ζέμρα ειούαι. Έχετε τη σειρά, Κερκούαρ δε γίθνια κερκόι τη γέλ μαϊν δερβίς του Πακασούν τι έτσι προστάτσου. Νικιώσε νουδόν γέι να γιάστου. Σίτς καμθέν και δίν δεν μπαίνει κομισιόν. Ρε κάτρα πες βέταση. Κιέν το τέρ μου χείπ το δίν δε μεθέν Πακασούν τι έν το πιέχουρ να Μπεκτασίσμου και njeri në këta tjetë si zëvëndës baba, deri sa gjendet një baba i sakt. E mos u gjendë, po mira i zëvëndës si baba, e lëve kilu kjelesil, thonë, e bënd dhe tërën, dhe këshu duhet që të mos u mbas kjo. Dhe arsueja që jam gëzuar u kjo bëtë tërbeja,
se trubea, nuk është se bëta unë se unë e kam mëzarin tim atje, nuk është na jo, po është se trubea është themeli I çdo instituti fetar bektashian duhet këtë trubën këtë quhet. Trubea është ajo shenja që e përjetëson dhe më thënë eksistencën e Teqes. Larga vëndi bat floriri qaj me lot Se që trete si qiriri zduroj do Larga vëndi bat floriri qaj me Oh,
Mundohemi sam shumë të bëheni bektashi, që këshu ta grumbullon se muhip, dhe të dalin kundeshtarë, po të jenë muhipët të vendosur, thonë, të kjasht e përpara e muhipët, përsta e ashikve dhe e popullit tonë. Edhe gjithë një këtë këshivaj. Edhe unë luske, zote që japë mundën e hajrit, e ta keni mundën të qenë kundër herë, mua dhe tjetër. Edhe mundime të keni bërë për të qenë, edhe luske, edhe unë me ju me bashkë kemë bërë. Shqipëria, jonë moj nada, tokë nada jetë. Shqipëria, jonë moj nada, tokë nada jetë. O mbi këtë tokëne, lidhëm dhe një herë dhe një herë. E mbi këtë tokëne, lidhëm dhe një herë dhe një herë. Shqipëria, jonë moj nada, tokë nada pranë verë. Jonë moj nada, tokë nada pranë verë. Orosh moj trinja, jonë moj e Shqipëria e vërë.